Licencat për hidrocentralet lokale që nuk janë vënë në shfrytëzim dhe që nuk kanë përmbushur kriteret e ligjit për koncesionet, do të anulohen dhe do të nxirren sërish në privatizim. Kështu ka thënë sot ministri i Industrisë dhe Energjisë Damian Gjiknuri, sipas të cilit digasteri që ai drejton ka nisur shfrytëzimin e të gjitha licencave të ECE-ve lokale që nuk kanë bërë asnjë investim deri tani, por që mbahen nga subjektet e caktuara për tu rishitur. Do të jenë mbi 400 licenca që do të kalojnë në sit përpara se një pjesë e tyre të rinisin procedurat për koncesione. Dhe shumë shpejt do të bëjmë me dije publikut ato kontratat cilat për ne janë pavleshme, nuk ekzistojnë më. E njëra gjë është bërë dhe me njerët, qëllimi është shumë i thjeshtë, procesi vazhdon, ato kontratat cilat thjesht janë në letër dhe nuk kanë asnjë lloj interesi nga ana investitorëve privat për të vazhduar, nuk ka pse të rinë më të ai tregu i ashtu quajtur i zi i kontratave për të gjetur investitor të mundshëm. Më mirë leti marr shteti dhe t'i nxjerr prapë në konkurrim për ata njerëz që e meritojnë. Të secili të gjë ka marr riskun e tij, nëse nuk ka qenë i Zoti ta bëj, ta zhvilloj këtë gjë, atëherë ka qenë një kontratë e cila nga pikpamja ekonomike ose s'ka pas vlerë ose njerëzit si kanë bërë mirë llogaritë që kanë marrë. Më herët ministri Gjiknuri theksoi se qeveria do të mbështesë të gjithë investitorët që kanë marrë licenca për hidrocentrale lokale dhe kanë kryer investime, ndërsa shtoi se do të hapen konkurse të reja për licencat e ECE-ve që do të hiqen. Ata investitorë që kanë marrë licenca dhe që po ndërtojnë ECE apo që janë në procesin e gjetjes financimit, që kanë gjetur financimin dhe patjetër mund të kenë pas pengesa të ndryshme në një erdhën në nivel lokal, ata do të inkurajohen. Investimi është i mirëpritur. Por njerëz që mbajnë licenca thjesht për t'i tregtuar me vite, ka ardhur momenti t'i jepet fund. Le t'i jepet shanset të tjerëve. Në ministria do t'a bëj shumë shpejt të gjë. Kemi nxjerr grupin e parë të heceve të cilat nuk kanë bërë asgjë dhe këta njerëz që i kanë këto licence nuk meritojnë më t'i mbajnë. Këto deklarata ministri Gjiknuri mbajti gjatë prezantimit të planit të menaxhimit mjedisor dhe social të projektit hidroenergjetik mbi lumin Devoll. Projekti i cili do të realizohet nga kompania austriake Statkraft kap një vlerë prej $800 milionësh dhe është më i madhi i realizuar në Europën Juglindore.